edhe plazhi I Durrësit ka qenë një mbi populluar para ditën e kësaj të diele. Familjarë të shumtë janë drejtuar vijës bregdetare për të shëtitur, duke lënë në harres masat parandaluese për përhapjen e pandemisë së COVID-19. Ndërkohë, në këtë hapësirë gjatë fashës orare të lejuar për nënat dhe fëmijët, nuk ka pasur pranitë efektive të policisë. Ndërsa nuk ka munguar as në një guximtar që ka preferuar t'i drejtojë detit, duke përruar kështu sezonin e parakohshëm veror.